Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريمت ذلافضات تتكون، فتم الله تعالى فتم الله نفلندرويم ذا الله تنديهم u dhëzim dhe falje kërkojmë, pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahu të qofshin për të dërguarin ton të fundit profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallem, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pas taj të ndërshum vlazen besimtar, të ndërshum musliman, vërtet, Allahu Gjellëshanu hu na ka ndëruar neve duke na bërë pjestar të shoqëris islame, duke na bërë pjestar të një shoqërie të cilës duhet ja kenë lakmin të gjithë të tjerët që si përkasin kësaj shoqërie. Dhe se cili prej nesh duhet të jeti vedishëm se cilës shoqëri i takon. Për nesh ka jemi këtu në gjami, Nuk e kontestojm fare sepse jemi pjesëtar të shoqërisë islame, i përkasim një shoqërie apo komuniteti musliman, një shoqëri e cila ka të qartë identitetin e saj dhe ne si besimtarë musliman duhet të mundohemi, duhet të përpiqemi që ta përfaqësojmë në mënyrë më të mirë dhe dinjitoze shoqrin islam. Dhe Çdo shoqëri ka ato veçoritë apo specifikat e veta. Po ashtu dhe shoqëria islame apo komuniteti i muslimanëve i ka veçoritë me të cilat veçohet prej shoqërive apo komuniteteve tjera. Dhe shtyllat e kësaj shoqërie, bazamentet apo fundamentet e kësaj shoqërie i ka vendos Resulullah sallallahu alaihi wasallam duke formuar një shoqëri të kompletuar dhe të përkryer një shoqëri e cila shndriti nga dishulli në arabik e pastaj ato shkëndia u përqun edhe në vendet e gjirit persik e pastaj ato shkëndia dhe përtuon edhe në lindje dhe prendim të tokës. Dhe shoqëria islame, komuniteti islam, ka një edukat të rral të veçant me kryuosin e vetë me Allahun Gjellëshanuhu. Duhet të jemi të sjelëshëm, duhet të jemi të dëgjuëshëm dhe i kryuosi tonë Allahun Gjellëshanuhu. Dhe edukata jonë është e bazuar në adhurimin e plotë dhe për ulljen në nështrimin e sinqert ndaj Allahu xhallashanuhu. Dhe kët për ullje, kët në nështrim, kët adhurim e bëjmë me vetë dije të plot dhe e shfaqim atë teorik, teorikisht e pastaj e vërtetojmë atë edhe praktikisht. Dhe të rjeta jonë, të gjitha punët tona i përputhim konform kërkesave të Allahu Gjellëshanuhu. Dhe qëfar do që bojmë në këtë botë, të gjitha ato i bojmë për hirë të Allahu Gjellëshanuhu. Çdo fund që e bëjmë, e bëjmë për hatër të Allahut xhallashanuhu. Dhe ai është halli dhe ai është shqetësimi të gjithë besimtarëve, që punët tona të jenë ekskluzivisht për hatër të Allahut e jo për hatër të njerëzve. Për ata Allahu Teala në surën El-An'am na mëson neve se si duhet t'ia dedikojmë, t'ia kushtojmë të gjitha punët kulmore أبووب كل منامته أبووبوند متى الله جل شأنه فتى الله عز وجل قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وَأَنَّ أول المسلمين فتى الله ثوي نمازم ي تعيم الله جل شأنه ثويي qurbanim jeta ime vdekja ime janë thjesht për Allahun Zotin e botëve dhe janë thjesht për Allahun i cili nuk ka shoq është i vetëm në pushtet është i vetëm në sundim me këtë thuaj jam urdhëruar un dhe un jam i pari i muslimanëve un jam i pari që i dorëzohem i nënshtrohem urdhnë të Allahut xhalla shanu kjo shoqëri apo ky komunitet musliman përveç që ka sjellje dhe edukat të veçantë dhe të rrallë me Allahun ka sjellje dhe edukat të veçantë edhe me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam dhe edukata jon dhe mirësjellja jon me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam është duke pasuar tërë atë të që e ka ndjekur Resulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe duke e marr atë si çelës i zgjidhjes së problemeve tona në përditshmërinë ton. Ai shihni vllazën besimtar, sa mos marr veshje, sa hasmëri, sa përçamje ka në mesin e muslimanëve sot. Dhe burimi të gjitha këtyne është mos praktikimi i jetës së Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam në jetën tonë ndërsa zgjidhe atë gjitha këtyne problemeve është që të gjykojmë ato probleme, që të zgjidhim ato probleme, ashtu si që ka zgjidhe Allahu dhe i dërguar i ti, Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallem. Për ata Allahu të ala në surën e njësa thët, Fela wa rabbi ke la ju uminu në hatta ju hakimu ke fi ma shëgjara bejnë hum, thume le, Thumë la e gjidu fi enfusihim harëgjen mimma qadajtë wa yusallimu taslima për Zotin tënd vërtet ata nuk janë besimtar derisa të mos të zgjedhin ty o Muhammed për të gjykuar në të gjitha mosmarrveshjet derisa të mos të zgjedhin ty për të mos gjykuar në të, të gjitha ato divergjencat që i kanë mes tyre e pastaj pasi që ti të, të zgjedhësh ato mosmarrveshje apo divergjenca ata të mos ndjejnë pak nacin nga gjukimi ytë, dhe deri sa ti pranojnë ato vendimet tua, duke qenë plëtsisht të nënshtruar dhe të sinqert. Pra nuk kemi ba besim, apo nuk e kemi publikue besimin e plot, ashtu si shdohet, deri sa të mos jetë gjukatës i problemeve, i mos marveshjeve, i keshkuptimeve tona, Resulullahi sallallahu aleyhi wasallem. Dhe këtu duhet muslimanët të jenë më vigjilent. Këtu duhet muslimanët të jenë më të vëmendshëm, të mos bredhin poshtë e lart për zgjidhjen e problemeve të tyre, por të kthehen zgjidhjes së problemeve aty ku është zgjidhja e jo aty ku janë problemet. Se ndo kush prej nesh, kur ka mos marveshe apo probleme, drejtojat atje ku jenë shumë mos marveshe dhe probleme matë mëdha. Dhe e dini vlazen, aq i pa funksional është gjyqësori në Kosovë, sa so që njerëzit pëse janë rrahë në mje veti me 8 dërin 10 muaj rrinë para burgim. Dhe e dini si përfundojnë, në fund dënohen me 2-3 muaj, ku kanë mbet muaj tjerë, si kur të ishin në venet e zhvilluar, a që kanë demokraci dhe gjyqësor të zhvilluar, aty në ju kompenzot që ndrimi në burg. Bile shtetet me gjyqësor të zhvilluar, o apaguajnë burgun edhe ditën edhe natën do të të paguan dy fish, edhe për çndrimin burg gjatë ditës edhe të natës. Ktu rrin ti 10 muaj apo një vit, pse si ja ke dhon dikujt një shuplak apo diçka të ngjajshme e pastaj ose e shpallash e pafajshëm ose dënohesh me 2 muaj. Do thot, mos u drejtoni në kësi vendesh. Po drejtohuni tek libri i Allahut. Dhe këto mos marrveshjet që mund të zgjidhen dhe kanë zgjidhen Kur'an edhe në Sunet, zgjidhni pa shkuar në për gjykata. Zgjidhni pa paguar parat më ime, avokatëve, zgjidhni paju drejtua atyre njerëzve që zdin me një zidh probleme të veta e që çuin veten pleshnar apo kuvendar të odave e ata dinë për me ngran me pi edhe me marë parë. Shoqëria Islame ka edukate të veçantë edhe me veten e vet. Ën ndëron veten duke i mbrojt ligjet dispozitat e fes Islame, duke i madhuruar kufi që i ka vendosë Allahu Gjeleshanuhu. Duke e respektuar vetën, faktikisht respektonë edhe jetën e të tjerve. Dhe kufi që i ka vendosë Allahu, është fjala për haramet edhe halalet, duha të jenë të shenjta, nuk gudzën të shkilen, për ata babalarët dhe gjushri tonë, dhe ata të vjetrit, kanë qenë ashtë i rigoroz, kanë qenë ashtë preciz në kufitë e Allahot, Por nëse ani ke thon se është haram, ai nuk ta ka bë pyetjen pse është haram. Bile bile, as shumë e kanë rrit dispozitën e haramit edhe të hallallit që më i pas thon se po është ndaluar, nuk i ka bë shumë për shtypje. A më i ke thon është haram, ai është largu më një herë për i haramit. Ndërsa sot njerëzit në emër të dijes, në emër të arritjes shkencore, intelektuale, shpesh herë për haramet pyesin, e çfarë të keq e ka hoz me pini gota alkal? edhe plus asaj disa që i marrin mësimet e shejtanit po e komentojnë po e komentojnë se alkooli nuk është haram ti më pi ato po ai më të pi ty është haram ky është koment i shejtanit i iblisit edhe ja u ka marrë me disave ja u ka marrë me disave edhe kështu do të thotë me këtë mësim të iblisit shejtanit ata e komentojnë fen andaj duke i respektu kufit e Allahut, dispozitat e Allahut, duke mos i keshpërdor ato, i kemi bon derve të vete son. Pastaj, muslimani duke respektuar veten, respekton të tjeret, dhe duke mos në nëshmuar dhe i njëruar as kënd, nuk do tjetë as i njëruar e as i në nëshmuar prej as kujtë. Dhe kjo shoqëri në të cilën bojmë pjesë ne, shoqëria apo komuniteti islam, nuk bën dallime në mes të njerëzve. Nuk i dallon ata që janë të bardhë prej atyre që janë të zi apo ata që janë të koq prej aty në që janë të verdh, apo ata që janë të ditur prej aty në që janë të paditur, apo ata që janë të pasur prej aty në që janë të varfër, apo ata që janë në pozitë dhe këta që s'kan pozitë. Nuk i bën këto dallime fare. Dhe të gjithë njerëzit i ka të barabartë. Mirë po në peshore në fesë islame ka një dalim. Dalohë e njerëzit vetëm e një gja. Ashtu që shëtë Resulullahi sallallahu aleyhi wa sallem, nuk ka dalim në mes të Arabit dhe jo Arabit as në mes të bardhit e të ziut, përveshme një send. Dalimi apo vlefshmëria e këtyne është në devatshmëri, në takwalak, për ata thotë Allahu të ala, inna e kremekum, inda Allahi e të kakum, me fisniku, me bojari, tek Allahu është ajë që është maj devatshëm, ajë që i ruhet ma shumë harameve, ajë që i ruhet ma shumë punve të këshia. Dhe për para kur ka funksionu bota marë dhe mirë të gjithë ata bura, apo të gjithë ato nana ato gra, që ju kanë rujtë haramit, kanë thonë kjo është evliane për tokë, kjo e bubrecat nuk i shkelë, edhe vërtet se ka pasas i burash edhe grash. Ka pasas i grash burnore që kanë hynë me zlisin e bura dhe u kanë zidhë problemet, pse a kanë qenë ato të gjata, a kanë qenë ato të forta fizikisht, jo, po me dëvaqëmërinë, dhe me në nështrimi që kanë pas, ndaj Allahu Gjellëshanuhu, i ka dhonë Allahu autoritet pozit, so që disa gra i kanë zidhe dhe problemet e burrave. Andaj, nuk bojmë dalime në mes të njerëzve përvec se në devaqëmeri, përvec se në fe, dhe kur se si, dhe asë se si nuk gudzon të pranën dikush për i muslimanve, ato që po nga servohet se s'ka dalim për pun të feje, feja është qështje zemës kush dëllet bënë që ka dënë, me rëndësi është me qenë njëri. Ajë që nuk është fetar, ajë që si friksat Allah, ajë nuk është njëri kompletum. Nuk mundet ajë me qenë njëri i ndershëm, nuk mundet me qenë njëri devatëshëm, nuk mundet me qenë njëri sin qertë, sepse ajë përbohet edhe prej anës shtazarake, dhe këtë anën shtazarake, epshin, nuk e stëpon askush, s'ka shkoll që ta stëpon, s'ka ndërshmeri që ta ndalë, s'ka pushtet që ndalë, e ndalë veç frika ndaj Allahu Gjellëshanuhu. Andaj pra nuk mundemi ta galtisim apo ta ham çorben që po na sëron dikush s'ka lidhje për fe. Feja është çështje personale se cilët. Me rëndësi që të jetë kështu e të jetë ashtu. Me rëndësi në një duhet të jetë feja. Njeriu që është në rrugën e Allahut duhet të ketë përparësi, duhet të ketë prioritet. Jo vetëm shoqërinë islame, por gjithkohë në përbot. Edhe thonë të drejtën nëse bëhemi të sinqertë, edhe e shohim në përëndimin e afer që e kemë. Njerëzit që janë fetarë, njerëzit që janë muslimanë, praktikus të islamit, a besoni që i udheqin shumë kompanit më dhajën e për Evropë. A besoni që edhe orë ka t'ja ulo më dorë, pse, thoin ty kom besim se ti e i lidhën me Zotin. A i nuk o muslimanë, heqa mo ty të besanë. Ty të besanë. E dini sa tri të regojnë si ja ulo në dhe qelësat e shpisë, ata bosat shefat e tyne. Ja u lën edhe makinat, edhe u lën shumë xhana, pse thën ti kam besim se ti je në rrugën e Zotit. Ti nuk um vjedh. Edhe e shihni autoritetin e baballarëve tonë që kanë punuar në prendim deri në vitet e 90-ta. Deri nuk kanë shkuar këta djemtë e ri, këta që din me ti punuat xhepat e me të mashtrua. Deri nuk kanë shkuar këta atje, kanë pas besim gjithçka që u lën dorë baballarëve tonë. Edhe ju kanë dhënë, i kanë stimuluar edhe materialisht. Merë po kur dolen këta djemë të ri, këta që i po menojnë me u pasunu më rena natës, e mu pasunu për një vjetë, që dikush s'ka mujtë mu pasunu për 3-4 vite atje, pas taj vlazen karasët rejtingu, karaj mazhi i shqiptarve musliman atje, si kur qësh karaj mazhi i arabve i tërgjve tjerve. Jo pse janë praktikus të islamit, po pse janë mështjelës, apo që me thanë kesh përdoruës të islamit, mështjelën do të thotë në emrin e islamit, ndërsa punët e ty në spërkojnë fare me islamin. Kjo shoqëri që neve i përkasim, ka edukat të rallë dhe më të tjerët. Dhe shikoni vlazen, nëse le dzoni që farë thonë të tjerët për islamin. E gjeni një udheqës i ushtrisë romake, duke imbrojt të drejtat e njerëzimit, jo duke imbrojt mëstimanet edhe fenë islame, po duke imbrojt të drejtat e njerëzimit, ndër të tjera, kur flet do të thot uh, në kët kontekst thot popujt nuk njohin çlirues. Ai e thot pushtues, po në fakt muslimanët nuk janë pushtues, po janë çlirues për ata që quhen Fatihin. Sikur që quhet Sultan Mehmet Fatihu, sultani pra Mehmet çliruesi, jo pushtuesi, që ka çliruar Konstantinopolin, Stambollin e sotshëm. Dhe ky thot se Popujt nuk njohin pushtuos më të mëshirshëm dhe më falës se sa muslimanët. Ky ka thënë udhëhec romak, por kështu po thot për muslimanët. Po e mbron drejtësinë, po e mbron muslimanët dhe islamin. Dhe thot, popujt nuk njohin ndonjë fe në Ruzullin tokësor që është fe që fal dhe e mëshirshme dhe e drejtë se sa feja e muslimanëve. Edhe kash përfundoi fjalët e tij. A nuk e ka pranuar islamin? Ja, vazh, e ka vazhdu kjo jetën e vet, por e ka pranuar realitetin. E sot vëllazën, ajo që dëgjojm nga media të ndryshme, që po çarkullojnë te vendit, media të vendit ton, vendeve të rajonit, edhe media botnore, se muslimanët janë ata që kanë dhunuar dhe përsekutuar popuj. Kështu dhe medjat i paracesin. Muslimanët thonë ata, janë ata që me tehun e shpatës i kanë këthy njerëzit në fen islame. E dhe një vlazën se qindra vitën kalane Beogradit është falë namazë, o thirë, zane dhe ka qenë aty flamur i la, i la, i la, i la. Pse, pse s'ka nejtë musliman ata? Që shkemi mbet na? Se kanë dashtë të vla islamin, e kanë dashtë kufrin, e kanë dashtë gjehnamin, ja u ka dhonë Allah o gjehnamin. Dhe sot në kalatë je kanë metë veç do topat këtë në herëshit të perandorisa smane. Që të është musliman këto, e kanë dashtë Allahon, e kanë dashtë fejnë, kanë metë musliman. Që shë kanë metë dhe 2-3% tjërë katolik edhe ortodoks. Që të musliman që to, i kalzun medjave dhe që ty në armizve të islamit, edhe që ty në dashakshive të islamit, me gjithë të meta tona në prafë se prafë i thanë botës 96% jemi musliman. A pa që to në i të shpate në i dhundi shka, mos ka shku kush kër i ka registru njerëzit të edhe me ushtrudhu me thonë, registro musliman. E dhe në vlazën sa letë e kemi pas me, me zbrit për qindje në muslimanve. Kur ma letë se ka pas populli jonë? Pse? Se ka qenë atje një rubrik i pa përcaktuar, ose i pa fe, ose i feve tjera. Edhe ato e ke pas vesh me një djale, po një vajzë, të rejnë shpje ke pas, kërkusht ka po presion, edhe me pas në ruat të fejnë, kërkusht gjast ka thonë. Pra, me gjithë mangësit kë popull që i ka, me gjithë lëshimet që i ka në fejnë e vetë, prapë se prapë, i re zemra si musliman, flet si musliman, edhe besan si musliman, edhe dëshiran me jetu si musliman, edhe dëshiran me vdek si musliman, edhe dëshiran me urin gjall si musliman. Pse tash nuk po bëhet në farë bumi me uqu kajt medjat, edhe analist të ndryshme edhe me dal me thonë, edhe këtu tash u ushtru në i dhunë. Qëfar dhunë e patë këtu? Pse Shqiptarë në Kosovë deklaruan 96% musliman? Sepse e kanë dashtë këtë fejë, dhe e duan këtë fe. Andaj, këto janë pralla, këto janë dokra që i paracesin në filmat vizatimor për fmit, se islami u përhap me tehun e shpatës. Edhe me dashti me përhap, ty nuk lejohat me përhap me tehun e shpatës. Se të ka thonë Allahu Azza wa Gjelle, la i krahe fit din, ka të beja në rrushdu me në lgaj. Nuk ka dhunë në fe. Në fe në islame nuk ka dhunë është qaruar e vërteta nga e kota. Qatë të beje në rështu minë e lëgaj. Rështi e vërteta është këtu, edhe e kota është këtu, zidhe cilë ndush. Po do në islam, në rëtë vërtetën, s'po do në islam e kitë pa vërtetën të kotën, a më në kofë kërfar problemi. Dhe këta populata jonë, shëqëria islame, komuniteti muslimane dëshmojnë këta muajt e funit. Po ashtu faktet historike dhe shkendësore flasin qartë për ata që kanë vesh dhe për ata që shohin se në vendin më të madh me musliman në vendin më të madh me musliman në Indonezi Indonezinë e largët në lindje ku janë mbi 220 milion musliman asnjëherë nuk ka shkel çizma e ushtarit musliman asnjëherë nuk ka shkel shpata e ushtarit musliman në një ombetejat e Ballkanit e të Afrikës së Azis së mesme Mirë po nuk njojmë asë një luft, asë një bete që është zhvilluar në Indonezi, në për ata ishuj, në për ato gjungla, në për ata shkëmbin ka dëpërtuar islami. Andaj shëshëria islame, është e që e përhapi islamin pa shpat, është e që e përhapi islamin pa dhun, pa presjan, pa alëshverishe, dhe pa kesh përdorime. Ne jemi ata të cilët e paracesim islamin, ashtu si që është taj burimor, e ne nuk mërzitem i shumë as nuk do të vajtojmë se kush po e merr e kush nuk po e merr. Ata që dëshirojnë xhenetin, urdhani mirë se vjen në xheneti po pret, edhe po thret ku janë banorët e mi. Runa Zot. Edhe ata që dëshirojnë xhenemin, xhenemi i pret, edhe ditën e gjykimit, Allahu kur po i shtin xhenem në xhenem, po e pyet xhenemin, "Helim talat, a jam bush?" Çfarë po thot xhenemi? "Helmin mazid, aqo hala." Hala hala po lip. Andaj mos u shqetësoni, nëse dikush përcaktohet për xhenem, ka vend për ato e për tjetën e për krejt, edhe shoqëritë të tëra nëse dojnë të shkojnë rruga marrë në qoftë se do të shkojnë edhe vend ka, bile bile, do të metet pak i shpras, edhe ditë do të ketë vend edhe për të tjerë. Andaj, nëse nalmi e shohim në retrospektivë në të kaluarën Islami dhe muslimanët. Shikoni këta të sot që po na sulmojnë shumë. Dhe këta që po e sulmojnë edhe vënien e shejt mes xhidolaksan, këta që fotet e pa abes dhe të pa ndershëm. Këta që po luftojnë me gra dhe me fmi, këta që ka lanë shumë nana pa fmi, e shumë fmi, pa nana e pa babalar, e shumë gra të veja, e shumë fmi e tima. Shikoni që farë mesajë ju ka dhonë Resulullahi sallallahu alai sallam. Në Medine, duke qenë që i fotët, është siel me ta në mënyrë të shkëllqyëshme. Ska bo dalime heqë me, heq me muslimantë i ka vizitue, ka bo shqit blere me ta, dere sa ata si kanë te i kalu kufit. Dhe një djallë jehudi, një djallë i ri që dëtë dit, apo dëtën dit, të retën dit, shkanë të vizitan të Resulullah sallallahu sallam. Mirë po kaluan disa dit. Nuk po vjena i djallë jehudi me vizitua Resulullah sallallahu sallam. E kërë bon shumë dit që sërë, pyëti Muhammed a.s. Kërë mërë këtë djallëshe që fotë, që s'po vjen me na vizitue, i thanë ja Rasul Allah, kjo është shumë i smutë, kjo në prak të vdekjes, tha si nuk më keni të reguë me shku me vizitue, këshëri musliman që po e paracesin Muhammedin s.a.s. njëri që ka ushtru dhunën, dhe i ka stimulu, i ka nëzit njerëzit për dhunë, shkaj e vizitoj këtë jahudion, këtë djallin e ri që ishte në prak të vdekjes, edhe kur shkaj e pa po se është me shenja të vdekjes, i tha, Qull la ilaha illa Thu Allah. Thuaj la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ai në një anë kish babën, në një anë kish nënën. Muhamedi alayhis salam për ball, hakun po e sheh. Po i vike e kesh për babas dhe për nënën, sysh me lën besimin e tyre. Edhe baba i vet jahudi, po i drejt i sinqert, tha e ti e bal Qasim, tha po sa e babain e Kasimit. Është fjala për Muhamedit alayhis salam, se ara për mendëruat dikon e thrasin në emën djalit të madh. Pra pasaj e Muhammedin, dëgjaj e Muhammedin, edhe në shenj, në momentet vdekis, kur shenjët ishin të qarta, tha, është hedu en la ilahe illallah, wa është hedu enne Muhammed ar Rasulullah. E dëshmaj, edhe shku në disa qastë e momente edhe vdic. Ku është të dhune e ushtrume? Ku janë këtu mashtrimet? Ku është të presioni? Ku janë shpatat? Pastaj, shëshëria islame është e mshërshme, sepse mshiren e mbolin zemra tona Allahu Gjellëshanu hum. E të ata që se kanë pas mshiren, ja u qëj të dërguarin Resulullahin sallallahu sallam, për të gjithë është mshirë ardhja ti, dhe Allahu të ala thët, wa ma arselnake illa rahmeten lil alemin, nuk të dërguam të jo Muhammed për të shka tjetër, vesh mshirë, vetë të mshirë për të gjitha botrat. Pas ta i shoshtëria islame, është shoshtëri pashësore, sepse feja jonë është feja paches. Dhe feja jonë vjen nga i që je pachen. Dhe nga emrat e bukur të Allahu Gjellëshanu hu, është edhe emri e selam, që do të thot ai që je pachen. Dhe ju qdo herë, me dhjetra herë, brenda ditës e promovani me gjuhë tua ja pachen. Kur, mas namazëve farëzë, qka themi? Qka themi? Estagfirullah, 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 Allahum e në të selam, wa min ke selam, te barek te jadhe lë gjelali wa nikram. E thoni të gjithë këto, po të gjithë e thoni. Dhe në gjithë botën kë thuhet, është një lutje, është një do që ka praktiku Rasulullah s.a.s. Qëka do të thotë Allahum e në të selam, o Allahum, o Zotim, ti e selam, ti e zati paches, wa min ke selam, dhe prejteje vjen pachja të bëmi sinqert. A ka ndonjë argument që thotë o Zoti im ti je Zoti i dhunës? Prej te e vjen dhuna. Nuk ka. Nuk ka asnjë. As me shpif nuk munden me shpif, se zgjen as kont. Andaj shoqëria jon është ajo shoqëri e cila i respekton të drejtat e të, të tjerëve, siç janë pasuria, nderi familjar, gjaku dhe të tjerat, të gjitha këto janë të shenjta dhe të gjitha këto e kanë shejtrin, ashtu që shë e kanë edhe venet e shejta, për ata Muhamedi sallallahu aleyhi wasallem, në haqin lam të mirës, i pyët i shokt, e të drune e ju jemi në hadha, e dini cila dito kjo, në haqë, ata kajtë e deshin, a o përgjigjen, nuk u përgjigja asë një, se kishin e dokat me Rasulullah sallallahu aleyhi wasallem, i than, Allahu wa Rasuluhu alem, Allahu dhe i dërgu mi ti e din, e pejgamire e selam, sa është dita jemi në nahër, dita e kurban bajramit, E dini sa cili muaj është ky? Than Allahu dhe i dërguar e din masmiri. Tha ky është muaji Dhulhijja, muaji i fundit në kalendarin hijrek. E dini sa cili qytet o ky? Ishin qytetin e Mekës. Than Allahu dhe i dërguar e din masmiri. Tha ky është qyteti i shejt, qyteti i Mekës. Dhe në fund tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha sa vërtet gjaku juaj pasuria juaj dhe nderi juaj janë të shejta për juve sikur që shësht e shenjt kjo dit ky muaj dhe ky vend është fjala për ditën e Kurban Bayramit që ishin aty për muajin Dhul Hijja dhe për qytetin e shejt për Mekën andaj vllazën të keni kujdes Mos i të çanoni dhe mos in gatsmoni të drejtat e të tjerëve, sepse i përket një shoqërie që është shoqëri islame, që është një shoqëri e paqes, një shoqi që jep shembull për të tjerët. Dhe elusim Allahun xaleshanuhu, që të na bën neve prej atyre të cilët bëhen shkaktar, që të tërët të kthehen në rrugën e vërtetë, në rrugën e drejtë. Dhe elusim Allahun xaleshanuhu të na ruajë neve prej gjesteve, fjalëve apo punëve كاتلات بون شكاكجه توتيره <applause> ته ريتوهن الله فايسون اللهو ناندي موت اللهو نول دريت نا روجن ا تسينچرت امين اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وَلِسَائِرِ المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم استغفر الله استغفر Alhamdulillahirabbilalamin wa sallallahu wa sallama ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama taslima kathiran ila yawmid din wa ba'd lazem bi salawat wa selame per Muhamedin sallallahu alaihi wa sallam dbertet nga ajo ce veçon kët shoqëri, shoqërin islam me për shoqërive të tjera është lidhja e tyre me të dërguarin e fundit Muhamedin sallallahu alaihi wa sallam Shum lidhje e sinqert dhe serioze dhe lidhje e cilla funksionon duke i dërguar salavat edhe selam e Resulullahit sallallahu aleyhi dhe sellem natën edhe ditën dhe duke praktikuar atë çfarë na ka mësuar neve gjatkohës kur ishte gjallë اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. oh <tries>